Dhuroja mëkatet e tua Perëndis. Shën Jeronimi, kur jetonte në Palestinë dhe punonte në shpellën e Betlehemit, atje ku lind Zoti, disa ditë para se të vinte festa e Krishtlindjes, pati një vizion të mrekullueshëm të lindjes së Zotit. Jesu Krishti u shfaq si një fëmijë dhe e pyeti: Jeronim, nëse dikush do të shfaqej nga ana ime e do të kërkonte diçka si dhuratë për Krishtlindje, çfarë do të më jepje? Virtytet dhe lutjet e mia, ju përgjigjën Jeronimi. Mirë, por çfarë tjetër? Zemrën, shpirtin, gjithë qenien time, shtoi shenjti. E pranoi dhe këtë gjithashtu, por dëshiroj edhe diçka tjetër nga ana jote. Por çfarë të të jap tjetër, Zot? I tha asketi. Më jep mëkatet e tua, i tha Zoti. Shën Jeronimi filloi të tharas me zemër të thyer dhe kërkoi me lot: Përse ke nevojë për mëkatet e mia, Zot? Që ti marë mbi veten time, tha Zoti. Zoti thot, më jep mëkatet e tua. Jesu Krishti dëshiron të marë mëkatet tona. Asnjë tjetër besim nuk mëson një perëndim të dhemshur, plot dashuri për njeriu se sa Perëndia ynë. Ne e shikojmë në histori që Perëndia nuk do talentet, vlerat, zgjuarsinë ton, por dëshiron mëkatet tona, dobësitë tona, atë pjesë që duhet të rregullohet, që duhet ripërtërir në mënyrë që e gjithë qenia jon të jetë në harmoni. Ai do atë pjesë që është e ndotur, që është e njollosur, e sëmur, që ta shëroj, ta pastroj, që njeriu të mos vuajë më. E kush nga njerëzit tan të afërt do të kërkonte një gjë të tillë, ndërkohë që sa mëson një dobësi tonën largohen? Por ky është shembulli i dhënës që la Krishti tek njerëzit, që edhe ne të bëjmë të njëjtën gjë. Ky është edhe një ndër mesazhet e kësaj historie, në këtë atmosferë festive, të pranojmë atë që ka dobësi, të mos e shkelmojmë, edhe pse është i dobët. Duke marrë mëkatet tona mbi veten, Krishti ngre peshat tona, kryqin ton, ashtu siç edhe vetë ai thotë: E jani tek unë, o ju gjithë të munduar e të rënduar, dhe unë do t'u jap çlodhje. Merrni mbi vete zgjedhën time dhe mësoni nga unë se jam zëmërbut dhe i përulur nga zemra, dhe ju do të gjeni prehje për shpirtrat tuaj, sepse zgjedha ime është e ëmbël dhe barra ime është e lehtë. Pra me këto fjalë që ai thot Shën Jeronimit, kërkon të ngrej gjendjen e njeriu të rënë e ta marrë pranë vetes. Kjo histori na tregon se si Zoti do të çlirojë njeriu nga ankthi, presioni që ushtrojnë mëkatet mbi ne, nga dëshpërimi i vdekjeprurës, dhe kërkon ti marrë mbi vete, ti ja prehje e paqe njeriu që torturohet nga mëkatet. Ti adhurosh mëkatet Perëndis, do të thotë, ti besosh veten shpëtimtarit, të fillosh një jetë re me Krishtin. Vetëm Zoti me hirin e tij mund t'i pastrojë njollat më të mëdha, sepse asgjë nuk ja kalon dashurisë dhe mëshirës së Perëndis. Por, që të dhurojmë mëkatet, ne duhet i njohim ato, dhe kjo arrihet nëpërmjet përulësisë dhe një vështrimi të brendshëm në labirintet e zemrës së njeriu. Shën Isak Siriani thotë
se fuqia e ati që një veten e ti është më madhe se ati që një gjallë një të vdekur. Ti njohi mëkatet e ti rëfejim ato, kjo përbën një tradhi për demonët, që mundohen të nësklavrojnë duke i fshehur e duke i mbajtur brënda nesh. Rëfimi i tyre është i vetmi mashtrim në thojza i virtytëshëm. Etrit këshilojnë se mëkatet gjithashtu largohen nga njeriu që i rëfen, sepse ato prehen të krenaria e natyres ton të rënë dhe nuk mund të durojnë më kur dalin në shesh. Peshkopi i shenjtë Ignat na mëson se nga rëfimi mëkateve miqësia me demonin ndërpritet. Shën Vasili i Madh thekson, ai që rëfen mëkatin nuk është ai që thotë mëkatova dhe më pas vazhdon ta bëj përsëri atë, por ai që sipas fjalëve të psaltirit e njohu mëkatin dhe e urreu atë. Ti lësh mëkatet e tua te personi i Krishtit, do të thotë se tash më kërkon që këto ti shkëputësh nga vetja, ti urresh, ti flakësh. Urrejtja mëkatit është provë një pendimi të sinqertë dhe vendim i njeriu për të ndjekur një udhë të virtytshme. Ti adhurosh mëkatet e tua Krishtit foshnjë, do të thotë të bëhesh edhe ti foshnjë bashkë me të e të rifillosh një jetë të re. Ti adhurosh mëkatet e tua Krishtit, do të thotë të aftosh të bëhet strategu, luftëtari jytë kryesor në betejen që bën. Ndodh edhe diçka tjetër kur ne i adhurojmë mëkatet tona Zotit. Duke i ndarë nga vetja e duke parë se çfarë fëllëgjësi dhe papastërti kemi, ndjejmë neveri e turp për atë që kemi bërë dhe që Perëndia kërkon që t'i adhurojmë. Dhe nga kjo vjen ndjenja e pendimit dhe Shën Isak Siriani thotë se Perëndia e pranon në dhimbjen e pendimit ton si një blat pendimi. Shpesh e njohim mëkatin, e kemi të vështirë për ta pranuar, na vjen turp dhe përsëri nuk bëjmë përpjekje për t'u larguar prej tij, por ende qëndrojmë me të. Dhe me të vërtetë, njeriu nga natyra e tij e rënë do të mëkatojë, të mos ndihet keq se mëkatojë, por të ngrihet e të mos qëndrojë më atje. Le ta ilustrojmë me një histori. Një ditë, kur Sokrati shëtiste në një rrugë të Athinës, pa një nga studentët e tij të tilte nga një shtëpi e një grua të përdalë. Djaloshi u mbulua me turp kur pa mësuesin e tij ta shikonte, por u largua shpejt për të fshehur. "Djalosh," i tha Sokrati, "nuk është turp të dalësh nga kjo shtëpi. Turp është të qëndrosh atje." Kështu, Krishti na fton të mos kemi turp të zbulojmë mëkatet në rëfim. Por të kemi turp kur i mbajmë ato brenda të fshehura. Shën Vasili i Madh thekson se mëkati i fshehur me vedije e helmon fatalisht shpirtin e mëkatarit. Si mund të shërohet një sëmundje nëse ja fshehi mjekut? Urimi ynë është që dhurata e Shën Jeronimit të jetë dhe e jona. Jesu Krishti dëshiron të marrë mëkatet tona. Le t'i japim ato në misterin e rëfimit dhe ai do të na falë.